Përshëndetje zonja Rashiti. Mirë mëngjesi Flora, si jeni? Mirë, faleminderit. Mirë, jemi këtu bashkë në programin e mëngjesit. Faleminderit shumë për kohën tuaj që t'jeni bashkë me ne sot. Do ta fillojmë zonja Rashiti me atë që është më aktuale, besoj, si është gjendja në Kamenicë gjatë këtyre ditëve të fundit sa i takon pandemisë. Atëherë Flora, faleminderit. Ditëve të fundit e kemi një rënje të numrit të infektuarve në komunën tonë. Për çka edhe është mirë kjo gjë, po normalisht që duhet t'i falenderojmë edhe qytetarët për përgjegjshmërinë e treguar gjatë këtyre ditëve në respektimin e masave anti-Covid. Është e qartë që pas një viti të gjithë dihem pak të lodhur sa i përket respektimit të gjitha masave kufizuese të cilat janë duke u vendosur vazhdimisht, por në përgjithësi gjendja është stabile dhe e mirë. Deri më tani, kemi mbi 1500 raste të identifikuar me COVID-19. Prej tyre, kemi 39 raste aktive dhe fatkeqësisht 65 persona kanë dhëruar jetë. E qartë, zonja Rashiti, po sa i takon vaksinimit, pra tashmë dije që dozat e kontingentit të parë përfunduan në Kosovë, por sa ishin të dedikuara në komunën tuaj, sa janë vaksinuar? Atëherë Flora, ne kemi pasur 580 vaksina të cilat kanë qenë të dedikuara për komunën e Kamenicës. Deri më tani, 500 prej tyre janë dhënë, do të thani ku janë përfshi personeli shëndetësor edhe të gjitha grup mosha të cilat kanë qenë të përcaktuara nga Ministria Shëndetësisë. Momentalisht, na kanë mbetur vetëm edhe 80 vaksina pa u dhënë, e që do të vazhdojnë gjatë ditës së sotme dhe ditëve në vijim. Ka pasur të lashe gjatë këti procesi, zonja Rashiti, pra personeli shëndetësore kanë pranuar besoj në mënyrën e duhur punën e vaksinimit, por ka pasur në disa komunat Republikës e Kosovës, ku ka pasur edhe hezitime. Dikun janë arsituar për shkak të asaj që kanë kaluar Covidin më herët, dikun për shkak të vetë kompanis nga e cila vjen kjo vaksin, pra të AstraZeneca, si ka shkuar të kjo? Atër nga informatat të cilat i kemi prej qendrës kryesore të mjekësisë familjare, konkretisht prej ekipës së vaksinimit këto, gjithçka ka shkuar në rregull, po normalisht mendoj që në të gjithë Kosovën ka pak persona të cilët hezitojnë ta marrin vaksinën, por gjendja këtu është mirë, do të thotë kemi bërë thirrje edhe për personat që punojnë në shëndetësinë dhe sektorin privat dhe publik, dhe të dhe që jemi përgatitur para prakesh dhe kemi marrë të gjitha të dhënat se kush është për me marrë vaksinën. Gjendja është mirë, edhe këto që kam vetur dhe të bëhen në vijim. Po, në personat që kanë aplikuar dhe akoma nuk ka ardhur rrada. Po, për gjithësi, gjendja është mirë. Po, sa i takon aplikimit, pra vaksinimit të qytetarve, si është duke funksionuar dhe cili është plani që e keni bërë, tashmë besoj që është një plan, sepse në komunat e caktuara ka situatat të ndryshme, pra këtu në krye qytet duhet pa tjetër që të regjistrohen për mes webfaqes, por në disa komuna ka raste kur i kanë regjistruar personat edhe të shtëpit e shëndetit. Si po funksionon të kjo dhe cili është plani, pra sepse po dihet që për mes kësaj formës online, po ka vështirësi, sidomos për moshat më të mëdhaja? Po, Flora, dhe tek ne fatkeqësisht është ky problem. Ne kemi kërkuar që të gjithë grup moshat të cilat janë të përcaktuara nga ministria të lajmërohen pranë qendrës së vaksinimit, edhe aty të japin të gjitha të dhënat që u kërkohen atyre për të futur në sistemin e vaksinimit. Pra, nuk ka nevojë që të regjistrohen online, por mund të lajmërohen drejt për drejt të qendra e vaksinimit dhe aty do t'ju merën të dhenat, me pas do të thiren, apo jo, apo do të vinë ata drejt për drejt të qendra? Jo, në momentin që aplikojnë, i fusin si pas radhës në sistem, edhe pas taj kushdo që e ka radhën e thrasin për mes telefonit. Por normalisht këtu më duhet t'i falenderoj gjithë stafin, se sinqerisht janë duke bërë një punë t'jashtëzakonshme, pavarësisht vështirësive që janë duke na ndodhur gjatë këtyre ditëve.
Por, jam shumë e lumtur që gjallja është stabile dhe po shpresoj që shumë shpejt niveli qendror do të siguroj edhe një numër më të madh vaksinave, që të mund të vaksinohen sa më shumë qytetarë dhe që shumë shpejt i kthehemi normalitetit. Të shpresojmë, në fakt, është folur për kontingjente tjera të cilat mund të vinë gjatë muajit maj, pjesës e parë të muajit maj. Doja t'ju pyesja pikrisht lidhur me këtë, sa i takon personelit shëndetësor, kanë arritur me këto doza që keni marrë që të vaksinohen që të gjithë, apo ka ende, pra numri personelit është më i lartë se sa numri vaksinave? Nga informatat që kemi, parashihet që në sektorin publik janë vaksinuar pothuajse të gjithë, ndërka që sa i përket sektorit privat, nuk e kam këtë informat fatkeqësisht, po e di që disa prej tyre janë vaksinuar, ndërka që për pjesën tjetër, me gjas nuk janë regjistruar akoma. Zënja Rashiti, ju falendroj shumë për krejt informacionet që ndatë bashkë me ne dhe me qytetarët e Kamenicës, por edhe me qytetarët e krejt Republikës e Kosovës. Ju dëshiroj një ditë sa më të mirë dhe sa më të mbarë. Faleminderit shumë juve Flora, gjithashtu ditë të mbarë edhe juve. Gjithë mirat.